experiencat, se cilin sektorin e vetë, në drejtorin e vetë. Kjo ka bënë të mundshme, pastaj edhe gazetarët i kanë ndihmuar ka pak. Për arsye se ishte në interes gazetarëve të opinionit që sa më shpejt me marr kompetencat dhe informacioni me të përtu sa më shpejt në opinion, jo me prit. Pa. A i ke një porosi për zëdhënësit aktual që janë policinë e Kosovës, për këtë mënyrën e komunikimit me gazetarë, dhe më thonë juve se keni pas në atë ko as pak të letë, ta shka ndryshur rrethanat, është situatë kritë ndryshe. Një loj strategjie që juve e keni përdojnë në atë ko për këtë loj komunikimit? Una zëdhënësit policisë është sikur në tehun e briskut, kur të leviz, do asonas, as djohtës, edhe me leviz për të prejes në to. Do të duhet është punë shumë senzitive, shumë ndishme. Për asyje se ajo që thu ti, ti përfaqëson institucionin, fjala jote është fjala institucionit, ajo bërë në përmes gazetarëve të tjertë. Bërë tani që është kuptojnë nga gazetari, bërë që është kuptojnë opinioni, jënë ato mendimet kontraverzet, gjitha. Por gjitha këto, tash është ma letë për zëdhënësat e policisë. Pse është ma letë? Pse i kemi njerëzit tonë, udhëhecat e departamenteve, nuk presin me orë të tëra një raport me dërgu, po menjëherë me telefon, thonë, po, ka ndodhur rasti, ju lutem, shkruaj një komunikat, konfirmove edhe u kry puna. Tash është më lehtë. Atëherë ka qenë pak më vështirë. Ka qenë një farë lloj byrokracie në aspektin e informimit. Zonjëmërina, ju në atë periudhë u angazhuat edhe në një emision, dosja e krimit është quajtur, se me sa e di unë në fakt ka qenë ai emisioni parë ku pasqyroi puna e policisë Kosovës, ju keni qenë autor i këtij emisioni dhe duke i pakashon si një loj emisioni aksion me qenë se paraqiti puna e policisë. Po, kjo ka qenë donacion i anglezve dhe ata, do më thonë, recenzenti ka qenë anglezë. Dhe unë e ku mu theqë atë emision, zbashku me Violeta Elezajn, Lulete Mehmetajn, kemi u theqë këtë emision. Këtë emision e kanë anglesët, amerikantë, gjermantë e kanë XY këtë emision, që është shumë i rëndësishëm. Dhe po e shohim në... Edhe është i drejtë për drejtë, du më thonë, në studio për rastet që paraqiten në emision, unë këto parë me prapë i komentoj, se duke në krejt aksion në atë... Po, edhe aksion... E se s'ka bëj ishte i pari emision i pastuftës me një loj karakteri t'il, pra të sigurisë, të punës policisë... Në paraqit rastet e vrasjeve të kërkimeve nga prokurorët, këta jënë kërku për shambull për